Unë gjithë të kisha ndërhyrë për e kamarës. Kisha arrestuat kryetarin e parlamentit. Persoane që më shkaftojnë në gjajet kjo. Kemi Kristin. Po Kristi a gjenë au, por. Jo, në gjenë mund të nga ngacmoj. Po të ngacmoj, nuk. Ma të bënë për shtypje që të ngacmoj Kristi, sa ma së më bërë? Jo, jo, mu së bënë, për mos deta i, dhe më thonë konflikt për vetë dhe vetë, se të vidon ku që. Pa i të bënë që të dhe. Fares më bërë shtypje, gjitha fjallë që thot, nga një vesh më hynë nga tjetër dalë. Dhe tojnë Serbi, po mirë. Më thamë, sot je Sevilë, të thashë që bono, jela. Kaq, je. Jela, je pjesë e qeverisë. Më jam pra, zjohet, po, qabona. Ku je servilosa? Më më thote, je servili qetësorit, më qetësori servili jotit. Servilosa e njëri tjede. Po, edhe unë, unë, s'ke shumë në kabinet. S'ke argumenta, s'ke... Po, asu dhe gjë, vetëm fjallë, po, unë mendoj se ti je. Unë mendoj se ti... Okej, mendimi jo, se respektojnë, më thashë. Ta, më bëjsh aka këtë të më që. Unë mënoj që kjo arja sa pa qule. Mënoj. Mënoj. Lojna për gjojna. Unë mënoj që që të thori me pak sforco në ka vigja një djath mund të arrinë finale. Që të thori ka bëgjire si njërë nesër, pas nesër. A ka mëndin dhe qeveria që në rabë. Po i gojë mua bërë. Jo, se dhëtë da ndodhe në dhëtë dhëtë qeveria. Po mi vapëse, pa të ku më ishte mua nga postë, se dhëtë dhëtë qeveria. Shka e po jo, ti ishe pjesë e parlamentit. Po ne për nga dhëtë, nuk e le kapëm në kohë situatën. Qëtë? Kërëtë? Tani e gjëta, tani duke mënduar, duke vërë mëndje, ku ka buam ne? E më mirë punë e madhe fortë. Që të bëjmë? Më mirë që papu shtetë. Po, pra do flem nesër. Dukë si që të gjenë nesër, pra. Jo, jo, pse? Ti lejë postime e këshu këtu si edhe për shpijë si gjandari. Do flem nesër, në. E në raqo. Pa politik inë, pa politik do të nesër. Pa politik do të nesër. Po e kështë më mizë nga përbarovë. Normalisht, më pjetë edhe ujtë zetë e më në kamë mili në gjepë, pas të dija e... Po da që duket sikur se a vure, kur a vure pustinë. Pi ujtë zetë, moj ka u mikin gjepë. Jo pa, ku e vure pustinë, që të shosë. E është rrëla e qita. E është rrëla e qita. Po shosë. Kam bezdi me moqë. Pa ke ka u mikin. Hajde, o Luiz, e s'kam nera me të gjullet të gjanë. E që ndodhin? Një debat, kërkon debat e fi. Më shkoj. Kërkoj vëmëndje. Vëmëndje. Ta mbytë të përse e lëftu? Po të gjithë të varosin. E i vore, kur mytë i më shkoj, edhe vinë komplet tufa për përvarrime e përshorë. Shumë e vogët me ti. Po që shkama? Më duket shumë e vogët. Shumë mirë me... Po jo, që është. Në dy vëllë, pra. Që isha, unë duat më duket e vogël, këtë më duket shumë e vogël. Unë me shpres. Kje i blenë, me se dhimë dy numra më të vezit. Valla, në këto zemra janë dy numra më të më dhenjë dhe prapë shumë e vogël. Ishtë 20, jo, që nga 20.5. Dhe da kësha marë 22, në fatë. Për të uklat marë 22? Po, nuk e di pse këto mua nuk më bëndin, janë shumë të ngushta. Edhe më thaj që kjo firma këshu do të që më të më dhaja. Jo, në fixë të kam. Jo, mua jo s'më bëndin, 39 ajo, 20 ajo, haj 20.5, të dhe kësha marrë në i 21 ose 21. Me i vesh kjarë ata i përdojnë me ecin pishin. Pa? Me i vesh të ata ecin pishin me ta. Me këto të bada? Pa, këtë varkës. Po si kam përë skandaloze fare, i kam prishë.